Krimi që tronditi Kosovën dhe jo vetëm i riu shqiptar vret nënën, i pret kokën dhe i pigjakun. Detajet të reja nga vrasja në Pej, koka e viktimës në tavan, trupi në katin e partë të shtëpis, i dyshuari djalisaj, një ngjarje rënd ka ndodhur në lagjen Kapeshnicë të Pejës, ku dyshohet se djali privoi nga jeta nënën e tij duke i kputur kokën me thikë e pastaj edhe duke i pirë gjakun. Krimi makabër në Pej dyshohet se u krye me gjak ftohtësi, ku nga kqyria e vendit të ngjarjes është provuar se viktimës i është kputur me thikë koka nga trupi, ku koka ishte vendosur në tavanin e shtëpisë, ndërkaq trupi në katin tjetër. Burimet bëjnë me dije se skena ishte rënqetëse, familjarët e trishtuar nga ajo çfarë kishin parë me sy. Tmerri i kësaj ngjarje të rëndë bëhet akoma edhe më i rëndë për shkak të dyshimit se pas kryerjes së këtij krimi të rënd, gjaku i viktimës u pi nga djali i saj dyshuari për vrasjen e nënës së tij.